Ata do ta bëjnë. Jo, pa është në emisionin 60 minuta, folët për një kërcënim nga iranianët, të cilët kanë kërë të vrasën, dikush ka qenë i paguar $300,000 të ofendove nga kjo shifre vogël. A është kjo një deklarat lufte, kur një shtetë si Irani kërkon të vrasë një nështetës Amerikanë? Pse është ka që dobët administrata e Bidenit? Unë mendoj se është një veprim lufte, deklarat lufte. Është një parim ndërkombëtar. Çfarë duhet bëni, çfarë duhet prisni ju kur një nështetës si ju e do të vritë nga një vend që bën kërcënime si Irani? Prandaj, këtu flitet për ato aksionet dhe veprimet paraprake ndaluese. Mos ta ndodhi si Pearl Harbor. Before you act in self-defense. And I think especially when you have a regime as far kur keni një regjim larg te skajeve civile të Iranit, it is something that është diçka që ne duhet ta marrim konsiderat shumë. Jo vetëm këtu, por edhe në Europë.